Shqiptarët e Luginës së Preshevës kërkojnë nga dy qeveritë shqiptare në Ballkan fuqizimin e fondit për këtë zonë si kundërpërgjigje për mos interesimin e Serbisë për të investuar në Luginë. Po fondi ekziston. Dy qeveritë në mbledhjen e Prizrenit, cila ishte cilësore historike, aprovuan vendimin për themelimin e fondit. Mjerisht ai fond ka përmunduar me atë ndihmën që është dhënë rreth maternitetit në Preshevë, mjetet e të cilit nuk dihet se për çka janë harxuar edhe sot. Ndërkohë që ideja fillestare për themelimin e fondit është serioze, por që mungon seriozitetin në fuqizimin e idesë së fondit, respektivisht në të buxhetit të fondit për të ndihmuar Luginën e Preshevës. Zyrtarët e Preshevës thonë se Shqipëria e Kosova, përveç obligimit kombëtar, kanë edhe obligim moral, jetësimin e këtij fondi. Unë mendoj se një fond i tillë është masë e nevojshëm dhe edhe në aspektin politik, po edhe në aspektin moral, edhe Shqipëria dhe Kosova e kanë për obligim që ta financojnë një fond të tillë, i cili fond do të shërbente zhvillimit ekonomiko-politik të shqiptarëve të Luginës Preshevës. Pra, fondi është masë e nevojshme. Nga ana tjetër, përfaqësues të shoqërisë civile akuzojnë përfaqësuesit institucional të Luginës për mungesë seriozitetit në drejtim të kërkesës për realizimin e fondit të qeverive të Kosovës dhe Shqipërisë. Pushtetet lokale nuk e kanë për zemër, duke llogaritur edhe Këshillin Nacional që ky fond të jetësohet. Nëse këta nuk punojnë me ngul, që janë zgjedhur me votat e popullit, a që kryejnë misionin vetëm partijake, nuk kam shpresa se një fond i tillë mund të realizohet me këtë gjendje çfarë është në këtë rajon. Në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive të Kosovës dhe Shqipërisë të mbajtur në vitin 2014 në Prizren, ishte marrë zotimi se do të formohet fondi për Luginën. Në atë mbledhje, qeveritë kishin ndarë 100.000 euro për funksionalizimin e maternitetit në Preshevë.